Barën të sezon, dali si dali të sezon, pasaj shkojnë më bre. Po të shikon skuadra si Bylis, apo skuadra tjera që bindë disa kontrata trevjeçare, apo edhe më tepër që vërtet e bindin e konsolidojnë lojtarin dhe pasaj në qofsa i është i aft, në qofsa është i zoti, bindë drejtuesi një skuadre tjetër, por bjetë akorde me skuadrën e tip se jo të mos largohet, paguhet ashtu si që funksionon kudo në gjithë Evropën. Por këto kontrata një vjeçare, unë them se kanë qenë problemi kryesor për Erzenin, gjë që e kanë përsëritur shpesh. Laçi është një ekip që është një kocë fort e Superligës Shqiptare, kur mund paraqitet dobët me një skuadër që mund të qëndojë në fund të tabelës, kur vjen të mposhtë Partizanin, të mposhtë Tiranën, të marrë pikë Kuksit dhe të jetë gjithmonë në fazën e parë apo dhe të dytën e shën në vendin e 7-8. Më pas kthehet në fazën e katërt dhe ken Europa apo edhe të triumfojë në kupë dhe është mendoj një skuadër që edhe këtë sezon shumë largime, disa afrime lojtar të rinj, mendoj se pa dyshim me drejtuesi dhe me trajnerin Nica do të bëj shumë. Okej, okay, Gabaj, shkurtimisht, Partizani, Ballkani, Sruga në Conference League. Është një rrugtim që vjon dhe në fakt vetëm për të shtuar diçka kampionatit tonë, thim janë disa ndeshje të cilat janë shtyr apo për mos të thënë anuluar për shkak të Partizanit po në javën e 5 apo të 6 apo edhe ndeshja javës parë, sepse nuk e diskutuam me Teuton sepse është ndeshje që nuk ka dhe një afat tashmë të vendosur. Sa i përket ecurisë në Conference League, meriton mirënjohje dhe meriton një falënderim shumë të madh skuadra e Partizanit për atë marketing, për atë reklamim që i bëri futbollit shqiptar, se nuk është pak, shkosh deri në play-off dhe nuk ka mbaruar asgjë. Në poshtë në ndeshjen me Astanën, mua më vjen shumë keq pasi rastet ishin, nëse Astanës ju anulluan 3 gola, apo edhe goli që shënoi, ishte një gol i devijuar, kishte rastet pasra, edhe te Partizani nuk munguan rastet. Rastet humbura, dy prej tyre njëherë të humbura nga Rapa, që është një, mund të them një bomb në mesfushën e Partizanit dhe për mua është lojtari më i mirë që ka Superliga Shqiptare, e thën shumë thjesht, dhe me Tedicanën janë lojtarë të cilët shpërdoruan 3 raste që Partizani mund të bënte mirë dhe mund të kthehej ju me një barazim, por pse jo mund të edhe të përmbyste Astanën. Asgjë nuk ka mbaruar, nëse flasim për t'i parë në letër 14.2 më saktë milion euro vlera Astanës me 5.5 vlerën e Partizanit, ju më njëherë do të thoshit që apo një normal, që nuk i një skuadra do të thosh nuk mund të krahasohen këto dy ekipe dhe Astanën. Por në fush, tani me atë mbrojtje rezultatit 0-1 mendoj se mos harrojmë dhe ishin 5 mungesa kryesore nga Mensah, Victor da Silva që çuditërisht vjen të jetë i pezulluar nga trajneri Zoran Zekić, që kishte lojtar të tjerë të dëmtuar, Christian Ba, po ashtu Sembene në mbrojtje, pra që rikuperohen apo 6 mungesa. Në ndeshjen e Entes. Në ndeshjen e kthimit në 31 gusht nëse zgaboj, unë them se me gjithë mbështetjen, me pak vendosmëri dhe me një gol shënuar në pjesën e parë, të çnuar shpejt, mendoj se Partizani mund të shojë historinë. Për mua rëndësia që të paktën ta çon ndeshjen drejt shtesa. Tani bën një barazim rezultatit total, më pas ti lihet fati çfarë mund ndodhë me penaltit. Pastaj ne dhe kur e çon në shtesë themi pse nuk e bëri dhe një gol që të kalon. Shumë mirë gabe se do kalojmë te ndeshjet e Europës, Ballkani thuajse ka mbyllur kapitullin. Ballkani mbylli dhe me Lirdaja, një respekt maksimal dhe mirënjohje dhe vlerësim maksimal për trajnerin Lirdaja. Nuk ka koment. Nuk ka koment fare, ashtu është kot komentojmë. Ndërkohë Sruga, un poshtë në shtëpi ishte një ndeshje e luajtur në orë, edhe pse në fakt ne kemi diskutuar në këtë studio se do të luajnë në Elbasan, nuk e di, nuk pati më. Po. Megjithëse do të ishte drejt, kishte edhe një njoftim tjetër sepse nuk u vendos, por është një skuadër islandeze përballë që nuk është se ka një lloj emri në Europë, janë skuadrat që pjesa më shumë këtu u ka dhënë mundësi Conference League, u ka dhënë mundësi gjitha skuadrave edhe atyre që mbyllin në vendin e 5, të 6, normalisht për të pasur një lloj ecurie dhe për të shtuar disi financat e klubeve. Sigurisht fitimin më të madh e ka UEFA, kjo dihet, por që edhe skuadrat bëjnë një lloj marketingu. Me Brejda Blik 0-1, një gol i anulluar që në fillim për skuadrën e Strugës, por mendoj se gjithë ka të gjitha shanset edhe Struga për të kualifikuar, janë ekipe që nuk është se kemi 3 ekipe shqiptare në fazën e grupeve. Nuk është se dallojnë shumë se luan në Struga apo luan në Reykjavik apo luan në një vend tjetër, kështu që mendoj se shpresojmë kemi 3 ekipe të kanë shanse. 3 ekipe shqiptare në fazën e grupeve. Ndjekim një material me rezultatet e kampionateve kryesore europiane, dhe rikthehemi në studio.